Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në tjetër video. Sot do ju tregoj që në vetëm 2 minuta mund të freskoni flokët tuaj të yndyrshëm. Pavarësisht se ka shumë shampo, ka shumë masa të ndryshme, metoda të ndryshme që të ndihmojnë të trajtohesh yndyrë, gjithmonë na mungon ajo gjëja e vogël që mund të bëjmë në rastet kur e kemi urgjente për ta hequr yndyrën tek flokët ose duam se s'bën të shtym dhe një ditë më shumë larjen e flokëve dhe nuk duam diçka që duhet një kohë e gjatë që ta hapë efektin. Dhe në fakt duke qenë që un kam flokët e yndyrshëm dhe këto janë flokët e mi në ditën e 4 të pajlar, kështu që mendoj se janë përmirësuar goxha. Kam vuajtur shumë këtë pjesën sepse nuk mund të rim çdo ditë duke larë flokun, sepse dhe ajo yndyra që prodhohet nga floku i bën shumë mirë rrënjës për ta ushqyer atë dhe nëse ne e lajm për ditë flokun, i heqim të gjithë vajrat natyralë që floku ka. Mund të shkaktojmë rrënjë flokësh, nuk është komode as për ne që të organizojmë që një ditë po do lajm flokët, një ditë jo nuk do i lajm. Sepse të lash trupin është tjetër gjë, të merresh me flokët që 2 orë duhet vetëm për stilimin, për këtë, për atë, është stres në vetë. Dhe një nga alternativat që unë kam gjetur gjithmonë për të luajtur pak me këtë yndyrën tek flokët, për ta shtyrë sa më shumë larjen e flokëve, është përdorimi i shampos së thatë. Unë po përdor në fakt linjën Batiste. Nuk është se kam specifike me këtë linjë shampo të thata, mund të përdorni çfarë do linjë, mjafton ta keni të shkruar dry shampo. Por në fakt Batiste është linjë goxha e mirë. Ka dhe shumë alternativa për flokë të çelët, për flokë me ngjyrë më të errët. Çmimi kushtonte 600 lekë dhe më mirë të përdorni një shampo të thatë çfarë do shampo që të dëshironi sesa të përdorni pudrë. Mos e bëni provë me pudrën sepse e kam përdorur para disa vitesh, kur plasja i bumi në internet për ta bërë shampon e thatë në shtëpi dhe ishte një tmerr pasur kruaj tje koke gjatë gjithë ditës. Kjo është gjendja e flokëve të mi në këtë moment. Në qoftë se unë do e ngri flokët kështu, do të thënë shikoni nga brenda që ka më shumë yndyrë. Po ashtu edhe këtë është e njëjta gjë. Dhe tani do ju tregoj se si unë e përdor. Të pjesën këtu lartë të le gjithmonë për në fund. Pra, ideja është të aplikosh të gjithë shampun tek rrënja e flokëve ose në gjithë kokën dhe më pas të masazhosh kështu që t'i japësh mundësi edhe shampos që të puthitet mirë tek fija e flokut, tek rrënja e flokut për ta maskuar yndyrën. Dhe e mira e këtyre është sepse mbaj mend kur kam pas marrë shampo tjera, kur aplikoja shumë lindi një kështu njollë të bardhë që ishte goxha e sikletshme, dhe me thënë, unë nuk është i kam flokë shumë të erëta, për duhet të rije shumë kohë aty duke masazhuar, dhe një që ka flokë me ngjyrë më të errët është goxha problem. Dërsa kjo e Batiste, e ka si ngjyrë të verdhë, sepse e ka marrë për flokë bjond, dhe është goxha më e thjeshtë për ta përhapur shampun të flokët. Mjaftuan vetëm 2 minuta, pak e shumë, për ta maskuar dhe yndyrën e flokëve dhe sot, për ta shtyrë dhe një ditë më shumë larjen e flokëve, për t'i bërë më mirë flokëve dhe për të zgjuar më vonë kush ka floka çorrela që duhet ta bëj larjen e mëngjes. E rëndësishme është ta keni se s'bën një dry shampoo. Në farmaci, në supermarket ose në këto dyqane që shesin produkte për fytyrën, ta mbani në çantë për vajzat për çdo rast, edhe her pas herë qoftë edhe gjatë ditës, ti freskoni flokët, tani nga vapa, nga djersa, flokët janë dhe më të yndyrshëm, edhe ndoshta andi nga mesdita mund ta ndjeni që flokët e kanë humbur pak atë volumin e tyre dhe mund të aplikoni pak dry shampoo për ta kthyer flokun siç ishte sapo keni dalë nga dushe.
Kjo është diçka shumë e rëndësishme. Ta keni shampun e that në çantë, duhet se s'bën. Ja, i pat flokët e mi se si ishin dhe ja tani gjendja e flokëve pas përdorimit të dry shampoo, që do jenë akoma dhe më mirë. Ishte dhe ajo që ka unë bëj për të rifreskuar flokët e mi të ndryshëm, sugjeroj shumë dhe ju ta bëni në qoftë se keni ndonjë linj shampoosh që ju pëlqen, që përshtatet me tipologji të ndryshme flokësh, do ju lutesh ata linjit në koment për gjithë tjerët që kanë nevojë për një sugjerim, sepse unë nuk njoh shumë. Shpresoj që video t'ju ketë pëlqyer, bashkë do shihemi në një tjetër video. Deri atëherë, mirupafshim.